Gjdo... Kretari i bashkisë të Tiranë në Serion Velia i zhvilloj sot një mbledhje me 24 administratorët dhe drejtuesi të institucioneve të vërsis për aksionin e nesërm të pasrimit në të gjithë Tiranën. Velia i falenderoj sot 32 kësheltarët të cilët miratuan dje bugjetin për vitin 2018. Vjen mirë që nga një situatë ku e njësëm dy vite për para kur Tirana kishte mbi 300 hotspote, ne kemi identifikuar për pasrimin nesër rrëth 35 do thotë që është dita me natën me me çka qen, por idealet do ishte një Tiranë që s'ka asnjë hotspot. Pra çdo gjë pastrohet dhe nuk kemi vende improvisuara. Për krap pastrimit nesër ne të përfshims gjithë komunitetin, përfshims dërlicat në komunitet. Kryetari Veliaj u ndal konkretisht tek aksionet që do zhvillohet nesër. Më janë shumë keq që u zhgënyëm, por me sa duket jo vetëm shumë mica dërmuse e qytetit, por edhe shumë mica e këshillit do që gjërat shkojnë përpara. Nuk duan që gjërat bllokohen njerëzit s'duan më bllokim, janë lodhur janë disa herë më të lodhur nga politika, sidomos kur ka festash duhet qajnë halët e politikës. Kreu i bashkis prezentoj dhe planin e masave të marra për pasrimin e qytetit tiranës veçanërish në 35 pika, ku do të përshëndrojt dhe aksionit.